Falënderimi i takon Allahu Dhul Gjelal, i cili na ka bërë prej dinit islam, i cili vetëm është i pranuar te Allahu Dhul Gjelal. Salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë këtë din tek tërti në ditën e gjykimit. Mas për herë pra shfrytëzoj rastin duke pas parasysh se është fillimi i vitit shkollor, që krejtëve atyre të cilët janë na për shkolla edhe arsimtarëve tonë të cilët i mësojnë djemët e tonë mja bo për hajrë këtë vit shkollor, duke lutë Allahun Dhul Gjelal që Allahun me dhanën suksese ma të mdhaja në mesin e fëmijëve tanë, që me ato suksese me u gëzu mas për herë fëmijët e tanë e pastaj me u gëzu edhe ne si prind edhe si shoqni. Por duke pas parasysh se në kohën e fundit duke bisedu me shumë drejtorë të shkollave edhe me shumë arsimtarë, po shifët se vlera e ilmit, vlera e diturisë ka ra shumë poshtë, e poshtë arsyshme që me i përkujtu vlezrit e mi musliman me disa fjalë të Allahu Dhul Gjelal për këtë vlerë të madhe të cilën e kamësua Allahu ati në i kosh mi falë. Mas pari herë ju baj me dije se këtë Kur'an të madhe të cilën e kemi, të cilën e lexojna në mihrabet tona, i cili është kushtetut e besimit ton islam, nëse e mormi edhe analizojna, edhe nëse e mormi edhe vetmi edhe pytmi se cilin ajet të parin Allahu Dhul Gjelal ja pruni Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, kina me pasi ajetin e par të cilin ja ka pru Allahu Dhul Gjelal pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, është ajeti ikra bismi rabbi kelledhi khalak. Pes ajete të surës Alak kanë të bëjnë me dijen edhe me leximin. Allahu Dhul Gjelal kur deshti me udhëzu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mas pari herë ja boni me dije dhe i tha lexo. As mos u fal, as mos bën kur gjë tjetër, për çka lexo. Duke pas parasysh se Rasuli jon ishte njeri pa shkrim edhe ishte njeri pa lexim, e i tha Gjibrilit, ma ana bi qari'in, çka me lexu kur nuk di me lexu. E mor Gjibrili për sëri dhe e shtrëngoj shumë Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sa që thot mu dok se dukum las një kocë në venin tem sa glam. E i tha petë për zdyti i këra, e për sëri pe amire sallallahu aleyhi ve sellem i tha nuk di me lexu. Atëherë për streti Gjibrili tha, ikra, bismi rabbi kelledhi khalak, khalak al insane min alak, ikra, wa rabbu kel akram, alledhi allem bil kalem, allem al insane ma lem ja'lem. O ju rini, o ju të cilët shkonin na për shkolla, qëllën e Kur'anin, në suratul A'lak, edhe kini me pasë, qka për na urdhënon Allahu Dhul Gjelal, për na thot, mësoni, po ka lloj lloj mësime, edhe ka lloj lloj niyete, edhe ka lloj lloj qëllime, por mësimi duhet më konë qka? Në emën të Allahu Dhul Gjelal. Qaj që li mëson në emën të Allahu Dhul Gjelal, do të shpërblehet mas për herë në dunjo, mas e në do të shpërblehet henes kur del për para madhënin sa Allahu Dhul Gjelal. Po qaj që li mëson, pa niyet, pa qëllim, ose me qëllim të sherrit, mas pari herë kam ja po shërin aj vetë vetit vetë, po masën i popli i vetë, po hënes kam u denu kur delë për para madhinë sa Allahu Dhul Gjelal. Për atas fje pra se cili ilm, po në kofta ilmi i fejes, me konë se nuk mësohët në emën të Allahu Dhul Gjelal, nuk ka bereqet për ati ilmit. Se për nga mërë sallallahu aleyhi ve sellem, bajki doa dhe thëke, Allahume, inni e u dhubike min ilmin la jenfa' wa min kalbin la jakhsha' wa min e dua i la ju stajabule. O Zot, unë e po të luti ty që me mbrojt për një ilmit i cili ilm nuk ka dobi, po të luti ty e me mbrojt për një zemrës e cila zemrë nuk frigohet prej Allahu Dhul Gjelal, edhe po të luti ty e me mbrojt për një duajës e cila dua nuk ju përgjegjet kërkush.
ilm, po dobi nuk pas ka pse, se nuk bëhet në emën të Allahut Dhul Gjelal. Zemër po, po nuk frigohet për Allahut, pse? Se nuk ka iman, nuk ka dobi për asaj zemrës, ashtë e ngurt, nuk ka rahmet në ta. Dua po, po nuk të përgjegjet kërkush se si ke bëhet punë për më të përgjegjë. Pra të asfje pra ilmi, ditunia, kur të bëhet në emën të Allahut Dhul Gjelal, Allahut Dhul Gjelal shlon bereqet. Po Allahu këshirë sa mirë, po thot, ikra, ledzo, në emën të kujna, ikra, bismi, rabbi, kelledi, khalek. Nuk pëthot në emën të Allahit. Asë nuk pëthot në emën shpirtit shenjt, së kërë shka e kanë krishter. Asë nuk pëthot në emën e atin e jahudive. Asë nuk pëthot në emën të budës, së kërë shka e kanë budistat. Asë në emën të lopas, atë kur kujna, jo. Po përdojnë mi aqelë sytë kujna, krejt njerëzijës, jo veç muslimanve, po edhe jo muslimanve. E me fjalë tjera po dalë mi thonë, o ti njeri, ledzo, ne më në kujna, ne më në qatina që ka ty të ka kriju. Të thot, edhe muslimanin, edhe jo muslimanin, edhe të bardhin, edhe të zivin, edhe të kuqin, edhe ketë njerëzë që kanë në sipërfaqin e tokës. Allahu po dalë mi abo me dije, mi thonën, ledzo, po ne më në kujna, ne më në qatina që ka të kriju ty. E qaj i cili ledzon, qaj i cili studion, qaj i cili mëson, një dit nalët e thot, po këtë sy mu shka ma ka thonë, kush ma ka thonë, po këtë vesh mu e kush ma dha, po kjo zemër shka po punon pa nalë hiq, kush e kryoj? Ha? Një dit kam ja parashtru një pyjtje vetë vetës, edhe ku t'ja parashtruan pyjtjen vetë vetës, e merë vesh se kush ashtë zoti i tina. Ama me qka vjen kjo? Me ledzim, o vlezen. Pa ledzim, nuk ka kur gjon. Khalek al insane min alek. E përja ban me dije, njeri të epithot, unë të kum kriju ty, prej një cop gjakut, prej një cop gjakut in gjizur. Të thot, për kur gjon hit hiq, Allahu Dhul Gjelal pas ka kriju. I këra, e përsëri për urnon, për thot, ledzo, wa rabbu kel ekram, se njeri u kur ledzon, i hip fama. Dikujna i thojnë arsimtar, e dikujna i thojnë profesor, e dikujna magister, e dikujna profesor doktor, e dikujna akademik, e dikujna shka i thojnë kapetan, dikujna major, dikujna general, dikujna admiral. Krejt këto emna, të cilat cilën mesin ton, janë vlerë e shkajt, janë vlerë e ilmit tina, janë vlerë e studimit tina, e me ilmin, me studimin të cilën e ka bëhe, qka bëhot i famshëm. Njerëzit e respektojnë, e nderojnë, po mos harro se sa do që ti je i famshëm, edhe sa do që ti je i mëshirshëm, e sa do që ti je i mençëm, Allahu është më i madhi edhe për mi krejtve. Wa rabbukal akram, Allahu është më i mëshirshmi, për mi krejt është, por ilmin, mëshirën, rahmetin, këtë to, për shka i ka? Se mas për her ilmi kthehet të kush, të Allahu Dhul Gjelal. Ashtu që një njeri i cili mëson, e sa do që arrin, për sëri dhe thot Allahu është përmita. Elledhi alleme bil kalem. Allahu është ai i cili mësoj juve shkrimin. Se mos më konë shkrimi o vlezën, shumë se në hupën dënjo. Harrohen kush e kush e ka bab, harrohen kush e ka non, a që mangat se babën e nonën ma ka, a ma shkrimi më smukonën, nuk e din se ka e ki bab ka se ki non, po kur të lindë, minë herë të shkrujnë ati, bab filonin, non filonin, e masën e dikush e gjonë babën e vetë mas 40 vjetëve, e dikush mas 50 vjetëve, që atëherë ju më tekët, ka dhe ta këshirë a kam bab, e shka shkon, shkon me këshirën shkrimi, shka dikush e ka shkrujtën, e ka metë histori. O vlezën, më smukon shkrimi, sa logarit tona mesin pa përfundu, po më smukon shkrimi, sa sende të cilat janë dunjo, mesin pa mos i morë gjenerata që ka vinë për mas. E Allahu është ai, i cili edha shkrimin për me shkrujten, për shka për me pasën dobi njerëzit. E këtë shkrim nuk ja dha veç muslimanve. Po Allahu Dhul Gjelal këtë shkrim ja dha njerëzijës krejt, që për me hecen dunjoja, se pa shkrim, dhe thot dunjoja nuk hecë për para. Allem el insane ma alem ja alem. E Allahu Dhul Gjelal
Po thot, ju ka mësu që ata që ka ju nuk e keni dit. A e keni po, profesor, doktor, po Allahu Dhul Gjelal ja merë menën. Kull ja merë menën, këtë dunjoja bojnë hajgare me ta. E që kjo menë a thu, kunen, kushtë aman që të menë e ty, që mësë më të hupën, edhe me pas të këtërtin sahat dekës, a nuk duhet më falderu Allahu Dhul Gjelal, i cili në ka dhonë men, po këto men duhet me i përdor për të mirë, duhet me i përdor që ashtu që është razi Allahu Dhul Gjelal, e jo me i përdor për shërë. Ka vlezen, me këto ajetet të para, të cilat kanë zbrit në qitapin tonë, për sëri na nuk i nderojna, nuk i respektojna. A e dini se, një sahat nëjna të shpia, edhe kur të vinë fëmijët edhe na hipin për mi qaf, dikujna i vikatmi, i piskasmi, i bërtasmi, e dikujna e gjesë një një shpull, e dikujna hajtë dilë për jashta. Pse se të pengallë, se s'ki vakti mingu lajme të rahat, burri botës. Po mira e ban planti, që a i djali jote dhe qika jote, një arsimtari të gjithë të shkolla, i ban zhurme dhe problem, edhe ata jo një sahat, po ka 7 sahat në ditë. E aja arsimtari a gjithë kur i viket, ose kur i birtet, ose kur i thot dikujna, dilë pi klasës, ti bon shi fuqishme dhe i fort, i shkon të shkolla, pse ma ke qitë ti bu gjallin tem pi shkollës, s'ka drejt, kur kush me prek gjallin tem asë mi vikat. Tja drejtën tone, të cilën po e shfridzon, nuk pjallen dikujna me ta bo të rbije, shka ti kimi apo hajrin. Të thot na, shkojna të shkolla, veç me u përla me arsimtar, a nuk shkojna me u këshilu, a mësoj gjaljen, a erë të shkolla, a po të banë problem, a ka fletore, a ka laps. A e dini se sa më ledhe prindore bohën, ndërsa vlezërit të onë nuk shkojnë me prezentu në ato më ledhje. E arsimtari i shkret, me ka me kaj dertë, me ka me u konsultu, kujna mi kalëzu, kujna mi tregu se dikusht nuk mëson, ose sukses nuk ka. Pra të sije pra kretë që të probleme të cilat përna vinë, që kur bohët gjalli për me morë dhe me quda një shkollë pak matë naltë, që ka thotë, o bob, a mu bom susa? Po që e filoni a bom susi ka morë 200 euro, edhe e qetri a bom sus e smerë rogë hiqë. Këtë punë do thotë i kemi lidhen të roga, ndërsa po harojna një sen, për të cilën ka thonë Alija radiallahu anhu, me në alleme një harfen, sirtu lehu abden, qaj i cili mu më mësot një shkrojnë, kam ju bo robë nëse ka nevojë. O vlezen, ki ilëm, i cili ka vlerë të madhe shumë, ja kemi hub vlerën, edhe nuk po dina me qmue, ndërsa Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam e ka qmu shumë, shokët e tina e kanë qmu shumë, sa e kanë qmu? E kanë qmu qaqë shumë, sa që armikun, i cili e ka morë shpatën, për me shku me vra Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam dhe shokët e tina, i ka liru me qka? Me një kusht. I ka liru me qka? I ka liru me një kusht, o vlezen. Kush i mëson 10 veta pi muslimanve shkrim edhe ledzim, e ka lirin. Kja është vepër e Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, të cilën kur kusht në dunjo nuk e ka bo me ropë të luftës, përveç Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, i cilja ka ditë të aman vlerën ilmit. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, i cili e ka ditë se qka është ilmi, e ka qitë edhe fëmijën mihrab, për mi falë edhe atë të mëjtë, për shka? Për atrasyje se akonën me i lezushmi, edhe nga ka mësu me regla dhe nga ka thonë, let ju del imam qa i cili din mas shumë ti ledzim. Let ju del imam qa i cili din mas shumë ti ledzim. Këto regla të cilat nga i ka mësu Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, nga i kina qitë mas shpinës. Po le që i kemi qitë mas shpinës, edhe nuk dojna me bo bashkëpunim me mësusa tonë, edhe nuk i nderojnë edhe nuk i respektojna. A do të më konë mësusi i nderum edhe i respektum, pra të asy se ashtë duke mësu një gjenerat, e cila gjenerat nesër ka me udheqen këtë dunjo. E nëse nuk mësohet, edhe nuk respektohet, edhe nuk nderohet i pari, që ka metë për atë mëramtin. O vlezen, këtë këto probleme janë mesin tonë. Pra të asy se nuk përbojna bashkëpunim, e kur nuk përbojna bashkëpunim, po ndodhin problemet. Po vjen një drejtore dhe po thotë, po mundohna në me pru regullë, të shkolla eme, sa që për i këshiri, dhe thot edhe vajzat kur t'vinë, a kanë t'kuqa na për qanta, apo nuk kanë. E vjen baba e thot, pse ma ke morë në t'kuqin e bjes tembe, se unë ja këmble me pare. Pa ka shku vajza jote në shkollë, me vnu t'kuq, apo ka shku e me imësue mësimet të cilat dhe thot i ka parapoj plan programi shkollorë.
Pra ta syje, pra duhet me i dit na këto gjona, edhe me i dit këto probleme, edhe me pas bashkëpunim me zveti, se kur ka bashkëpunim prindi me arsimtarin, suksesja është maj nalt, ama kur këputët ki bashkëpunim, edhe kur nuk interesohemi, po interesohet veç arsimtari i shkret, atëre bashkëpunimi dhe thot, edhe suksesi mungon. Elus Allahum dhul gjelal, që me nabon për atinve shka e kina gajle dhe dert, mësimin e fëmive tan, se pa mësim nuk ka ardhëmëri. O vlezen, kjo bëhet duke bashkëpunu, edhe duke pas interes të përbashkët, e nëse kemi interes edhe bashkëpunim të përbashkët, inshallah bidhnila, Allahu dhul gjelal, jep rezultate edhe jep të mira, sikur shka ka dhonën në gjeneratin e partë të Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam, edhe sikur shka ka dhonën në gjeneratat e ma vonshme, tregohet historinë islame, se në kohën e Harun al-Rashidit, djetarët të cilët kanë shkruaj qitape, djetarët të cilët ju kanë pru muslimanve një liber, nuk janë pagu me pare, pa janë pagu me altan. Ja kanë morë qitapin e kanë qitë vakë, sa peshon që kaqë altan, bëjrum. Kjo kushton ma shumë se Nobeli i sodit, o vlezen. Qaj shka e merë glavni Nobelin, dhe thotë muslimant i kanë shpërbli djetarët e vetë me shumë, shumë pare. Pra ta syje pra, nëse merë historinë botërore dhe këshirë, cili universitet dunjo ashtë me i vjetri, kime pa se universitetet që ka muslimant i kanë, janë matë vjetër, se ja kanë ditën kimetin ilmit. Por ne, të cilët kemi mëri më në fund, civilizimit islam, edhe jemi qoshi i muslimanve, nuk podina me qmu e ilmin, e pra ta syje që s'podina me qmu ilmin, na kanë hi për mikri e kush, ata të cilët kanë ma shumë shkollë se na, edhe ata të cilët kanë ma shumë dije se na, edhe ato të cilët e respektojnë ilmin ma shumë se na. Se qaj i cili ka ilm, ka dije, qaj ashtë në kryje të vendit. Lusë Allahum dhul gjelal që tri të tonë me i shkollu, me i arsimu, me i ngrit, po të gjithë atë ilm me pas në emën të Allahum dhul gjelal që me apo bereqetin dë njo mas për herë, po masën e hënes kër dalin për para madhënirë sa Allahum dhul gjelal. E kulu kauli hadhë, vë stakfirullahi li vë lekum, vë akhiru da'wana, en ilhamdulillahi rabbil alemin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اديس اندوشتا ديكوش قام شكون بونو اشتي زانت مي اوبليغيمه تي فيتا بو بو كام شيف مي اوفترغو ديسا ميجده të cilat pata rast mërën aktinve 9 ditve që ka nuk umë qenë prezent në gjami me i pa në përdunjo. Mas për e herë për ju ka dzoj një myshdet e madhe shumë të cilën e pash midis Parizit. Që atje ku shkojnë njerëzit me vizitu kullën Eiffelit, e harrojnë me i vizitu shtëpita Allahu dhul gjelal. E pash midis Parizit të vleze një gjami të madhe 7500 metra. 7500 metra. Pa 1500 metra, bëhet hemen e një hektar. Kjo gjami, që kaq e madhe shumë, toka ju kishtë dhonë vitin 1920. Vitin 1920, kur ka përfundu lufta e parë botërore. Edhe kishtë maru në vitin 1926. Vetë me veti po baj planë edhe peshofa gjami të madhe shumë, në midis Parizit, edhe po thamë, kjo është bereqet i dani gjakit muslimonit se papas derë gjak, s'ma mërë menja që bëndë kjo gjami. A nuk pe diu në historinë, po veç vetë me vetë që ashtu po mendoj. E kur u ktheva në hotel, po e qeli internetin me këshirën historinë asaj gjamiës. Mujni me po, ketë na për shtëpit e juaja. Mosque of the Paris. E shkruun ati, a i ta ka zonë mazani historinë ketë. Dhe thotë gjamia e Parizit, anglisht. Qka po thotë? Po thot në histori të sajna, luftën e parë botërore, për Francën, pas kanë ra shahid 70.000 musliman. 70.000 musliman. Për qatë ndërë që kanë ra shahid për Francën 70.000 musliman, mreti asaj kohë, kryetarit bashkësisë islamet ati vaktit, jep këtë vend midis Parizit, edhe jep pare për me ndreqë qatë gjami. E i bin mjeshtrit special prej Marokës, prej Algjirit, prej Indijës për mundreq qaj e gjami me qatoz bukurime të mdhaja shumë.
të cilat bukurime nuk kanë vlerë dhe nuk paguhen se sa kushtojnë. Kjo ku midis Parizit. A që ato ushtarë të cilat kanë vdek për Francën, o vlezen, i kina edhe këtu, në Shkup, për të cilat dështa edhe nuk kemi ndëgju edhe nuk dina. A keni ngu për vorët e Francuzve, Francuzki grobishtja. A ka hida një kush pijuve me Shkup me avledzu emnat ati, sa pitinve janë musliman. Që ato musliman të cilat e kanë derë gjakin e vetë, a bon sebep që midis Parizit me egzistu që e gjami, në të cilën gjami, o vlezen, mësëshin talebet, e u falke namazi, e shkëshin me vizitu musliman edhe jo musliman, ashtu që kur ka shëtitës në për disa lagjet Parizit, e shef komplet mahala me musliman, me gjamia, nuk e di a jeti midis Francës, apo je midis Marokës. Pra të asyje për mësharoni, se një gjaki muslimanit, edhe një njërës e muslimanit, edhe një pare e muslimanit, e cila ipët për Allah, bereqeti ju dokët, hënez, shumë vonë. Kjo nja, e dyta shka mla shumë për shtypje të madhe, pa ta rast me shku me vizitu një gjami, shka në të bo me madhe në Gjermani, në qytetin Kölnë. Shka më konë në gjamia, dhe thot placin, 70 metra me 70 metra. Sa 10 gjamia tona, që ta, për të cilën na kushkojnë a livdomi, gjithë këtë gjamia kemi ndreqen, ajo 70 me 70 me 3-4 parë parkinga nër tokë, për masenej me sala për studim, me universitet mrena, me gjami për më falë, me restorana, me abdeshane, nuk përdi dhe mo qka kishtë e krejt në ta, i cili projekt kushtojke 23 milion eura, të cilin projekt Allahu Dhul Gjelal i rujt edhe hes për para turqelit, të cilët mundohen që zonin e islamit me shpërdana për dunjo krejt. Edhe ata qka, me dy minaret mdoja, midis kellnit, dhe thot ki bereqeti shka, bereqeti musliman. Por, që përgëzoj edhe me një mishde tjetër, shka pata rast me shku me pa, punën e një alimit e një djetarit ton, Mëllaj Jakupit, do shta keni ndëgjue, i cili kura kon imam në Leverkusen të Gjermanis, qysh në advakt, kish ku e kish gjetë një qosh, edhe i kisht e gryjt e melet për mundresht një gjami me minare, me kube, me kreta gjonat, e cila gjami dhe thot ishte e madhe 13 safa veç mrena, gjami kishte. Kishte me restoran, kishte me ktep, kishte me ven për imami, me garaja, me abdeshane, me tanat mirat. Ashtu që ata që ka pëmuj me vrejt, kër për dalë për jashta, po e shof se ki din, nëse na e shlojna, po ka njerëzit të meqëm, të cilët po e kapin edhe fort, po e kapin këtë din në Allahu Dhul Gjelal. Pra të asyja Allahu Dhul Gjelal në kam suhe dhe në ka thonë. Nëse eruni, Allahu Dhul Gjelal ashtë i knasht me juve, për nëse ju nuk eruni, ka me gjithë një popull i cili dhe thotë dhe të arun këtë din edhe dhe të hecë për para. Por, kush fiton? Fiton qaj, shka ashtë nën flamurin La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Nësë Allahu Dhul Gjelal që sonin e jetës tonë, me pasën me fjalën La ilaha illallah, të cilën e lexuam dhe thot sot për para xhumas, por jo me na e lexu dikush masit vdekmi, po me lexu na vetë sa të jemi gjallë, se çaj i cili e lexon të kon gjallë, edhe kur të vinë me laçet me ta parashtru pyetjes se kush a kon Zoti jot, kimë ditë me thon La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Lus Allahu Dhul Gjelal që me na e bën nasip me vdekme këtë fjalë të madhe, se çaj i cili vdes me shahadet sonin e ka në xhenet. Lus Allahun Dhul Gjelal me na bën prej xhenetlive. E lus Allahun Dhul Gjelal me na i fal gabimet, të cilat i bojna ditën edhe natën, të cilat i bojna me dije dhe pa dije, të cilat i bojna me qëllim edhe pa qëllim, se çaj i cili kërkon falje Allahun Dhul Gjelal ja fal. Lus Allahun Dhul Gjelal që borxhlit ton, të cilët kanë borxhe, Allahun Dhul Gjelal më ndihmu mi la borxhet, se borxhet nuk kanë nisën i mirë. Lus Allahun Dhul Gjelal që vëzërit ton edhe motrat tona, të cilat i kanë në për shtëpit tona, të cilat kanë smundje, të cilët kanë qef edhe ato më konë gjami, për nuk mujnë marë për shkak smundjeve Allahu Dhul Gjelal mi odhon shërim. Lus Allahu Dhul Gjelal që vlaznit tonë, të cilët janë jesirë, të cilët janë në përburgje, të shkijeve, të pafajshëm, për edhe të muslimanve, të cilët i kanë shtinë dhe thotë të pafajshëm Allahu Dhul Gjelal me i liru. Lus Allahu Dhul Gjelal për prindërit tanë, të cilët i kemi përcjellë në ahiret, e për vllaznit tanë, të cilët i kemi përcjellë në ahiret, që Allahu më i dhon magfiret, edhe më i dhon dritë, edhe në vorrët e tyre me futën dritë, edhe më pa vendet e veta në xhenet.
mos harroni se sot është ditë e xumah, është sevap i madh shumë me çu salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çojna pra salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me salavatet mas xhedra, të cilat janë Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallaita ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid, Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينحى عن الفحشاء والمنكر والبغي يئذكم لعلكم تذكرون.